është bo e ditëve më përpore, është njëftu zyëtërisht edhe monte foqës të tonë zyëtore të klubit, që ndje kemi bo një nëshim në klubin në futbolit Vaznia, kemi ofru të njërin Mirel Jusa, i cili ka një eksperiencë tjertë zakonshme dhe është një ndër të njërat më të sukseshëm të kampionatit shqiptar dhe me gjërë. Këto nëshimi janë bo për të rritë sa do pak entuziasmin e skuadës në këtë ditë që rezultatet nuk kanë qenë si mas përqërim rive. Sigurisht edhe hupja pozicionit të vendet e tretë në kampionat dhe shkuje në vendet e pesë e shtjesën edhe objektivin tonë për të arritë kupët e Europës në mjetë kampionatit. Nga në tjetër, ardhja e trajnerit Shuar Josa bëhet edhe në momentin që ekipi po përgatitet për sezonin e arshëm për Mercato, në mënyrë që të ndërtoj një vllazni të re dhe një vllazni sa më kompetitive për sezonin 2022-2023. Këta janë dy pjesë kryesore pse kemi marrë këtë vendim dhe unë du t'i uroj shumë suksese profesorit dhe është një klasi e veçantë që është sa të shkodrë dhe jam optimist dhe ka besimin të më plot dhe të gjithë skuadrës që do t'a mështesim për të arritë objektiva tona që është më rëndësishme. Dhe i roj shumë suksese, profesori e një vllazni mirë, madje është më shumë të vllaznia ai se sa jam une, se e ka drejtu rreth 3 vite, kështu që mendoj që kemi bëj zgjidhje optimale dhe shpresoj se çdo gjë të shkojnë dhe të finalizojmë edhe këtë sezon me marrjen e kupës dhe pastaj të kemi një përgatitje sa më të mirë në sezonin e arshëm. Sigurisht që momenti ishte i vështirë, këta ndryshime nuk bohen si mas parashikime apo si mas planeve, sepse normalisht unë jam gjithmonë me idenë si na duhet të besojmë shumë të trajnia dhe duhet të japim kohën e duhun gjithse cilit për të bëhë punën më të mirë, dhe unë nuk jam person faktikisht që i pëlqej shumë ndryshimet, i pëlqej ma shumë me lanë vëtë besimin tjerve dhe me lanë me punu në qëtësin e tyne, por në kushte që nuk jemi në kushte normale, jemi në kushte jo normale, atjera dhe zidhet duhet në bërë në forma që sa po i bërë në forma pak i qikë, ma ndryshë. Unë duhet të falenderoj publikisht Plorin për gjithë punën që ka bërë të vllaznia këto dy vite, sepse Plorin nuk ka qenë vetëm një trajner për një muaj. Plori ka qenë tash dy vitet e vllaznia i cili ka kontribu jashtëzakonisht për ndërtimin e vllaznisë, për reformatimin e vllaznisë dhe sigurisht ka merita të veçanta dhe është një investim i klubit që ne nuk duam ta humbim, por kemi kanë folur me Plorin dhe ai mendoj që do të jetë pjesë e arshme e klubit në sektorin teknik gjithmonë, pastaj do bëjmë edhe lançimet në cilin pozicion. Unë mendoj që Plori ka bërë një përpjekje të jashtëzakonshme, realisht, mbas ikjes së Bërdariçit, mbas largimit të Bërdariçit, për të mbajtë dhe ndoshta për të ndryshuar diçka që të arrijmë rezultatet që ne pritshim. Faktikisht, rezultatet nuk janë ato që ne presim dhe ndoshta për të lënë një entuziazëm të ri lojtarëve, për të lënë një model të ri, një qasje të ri, një reformatim të ri, sepse të shqeardhja e profesorit është një nëshim komplet të vllaznia. Kjo ishte dhe arsyja pëse Plori duke është më pjesë të njëmi parë. Pastaj gabime, mund kemi gjithse cili dhe Plori do gabime të mësojnë. Një fundet edhe për sezonin që dhe di, e keni në projektin tuaj se si do tjetë vllaznia dhe një nëse preshe, da jeni gatshëm që gjithë kërkes se profesorit në aspektin e emrave që dhe kërkohen për merkatën, pa marë parasysh në do shtetë detajet e tjera? Sigurisht që ne kemi fillu me punu për sezonin rinjë 2022-2023, sepse merkatëja ka fillu 6 mujë përpara, dhe kemi studiu disa lojtarë. Ne synojmë që të mojmë grupin, një pjesë e grupit aktual që ka dhe kontratat të ma faqgjate. Kemi një pjesë lojtarëve të cilët i marrën kontrata dhe një pjesë ndoshta mund të largohen, kjo është një proces negociatash. Sezoni i ri do të jetë një sezon që ne kemi mësuar prej gabimeve, kemi mësuar mendoj edhe prej
agjimet e tepërta ndoshta në pozicione jo dune që nuk ka rezultue efikase për ekipin. Dhe unë sigurisht që do të mbështeten te grupi teknik që do të jetë i kryesuar nga profesor Josa për të ndërtuar vllaznin e vashme dhe do mundon të jap gjithë suportin maksimal çdo kërkese që ata të duhen. Tash ne gjithmonë besojmë, ne jemi këtu sepse besojmë, sigurisht që është një proces më i vështirë se sa më përpara, por ne do të luftojmë deri në fund që të arrijmë atë objektiv i cili është shumë i rëndësishëm për klubin. Nëse nuk shkonin në Europë, çfarë do të thotë për ju? Është një dështim sigurisht i sezonit, sepse praktikisht ne kemi gjysë dështimit. Objektivi i parë i Vllaznisë ishte për kupën kampionat, faktikisht nuk u arrit. Dhe sigurisht që është gjithmonë kur ke një pos sukses duhet mësosh dhe të përmirësohesh për vitin tjetër. Kundër financave, mungesën e Europës. Sigurisht që pjesëmarrja në grupat e Europës është një frymore që janë për gjithë klubet shqiptare sepse këtu bëhet fjalë për incentiva të cilat mungojnë nga ligji sponsorizimit të klubit dhe sigurisht që një mos pjesëmarrje për klubin do të jetë një financë më pak. Por unë kam marrë parasysh sigurisht që do të vazhdoj të mbështes klubin dhe si në rolin e presidentit, por edhe në rolin e aksionerit kryesor. Dhe sigurisht që Vllaznia viti tjetër do jetë gjithmonë objektivat paracaktuar si çdo vit, si ka hyrë për dhëmet e para, për objektivat më të mira. Ka një klauzulë që ja keni vendosur jo se së momentin që keni takuar për Vllaznin për sezonin e ardhshëm, sepse ndeshja që ka mbetur ndoshta ka pak për të bërë. Sigur, ne kemi pas një bisedë shumë sinqert, dje, edhe shumë këndshme. Unë pak në ka taku me ndaj me profesorin dhe me të vërdet kam metë shumë i knaqën nga diskutimin që kemi bo, shumë ciltra, shumë postra. Dhe profesori ka të regu se është një emër i mëllë dhe unë kam besimin e plot që na të zbashku do arrim me një vire shumë të mirë.